Shenja për shtrëngim, faqe 40. Kjo shenjë quhet teshdid, shtrëngim. Kjo shenjë shërben për shqiptimin e përforcuar të shkronjave. Shkronjat mbi të cilën qëndron teshdidi lexohet dy herë. Për së pari e lexojmë me sukun, pastaj të njëjtën shkronjë e lexojmë me vokalin e saj. Për shembull, senne, merre. Teshdidi shërben që e njëjta shkronjë të mos shkruhet dy herë. Ushtrime. Merre, shedde, senne, melle, shenne, medde, esirre, esarre, eddebe, essese, nekkeşe, ennebu, keşşere, fevvese, zevvede, redde, selleme, kuzzibet, innekum, bushire, emmene, rabbi yesir, rabbi temmim, lemmese, uqqitet, kurrimet, ekhara, emmene, medde, senne, redde.